بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أصلاً إن شاء الله كنا مي ريمار على ميريش بيبو دي سابري تلسيبة تا الله سبحانه وتعالى شو دخوتي كيمش بيبو مهارت مير بو نو كان انشيزو أبرشاك سكو كركيسة شو مو انشيزو لمرويت في غلازنيبة atër i sholla këna më shpjegu pra. Edhe në radhë është cilësia Allahot el-istihzau bil-kafirin, që Allahu talët me jo besimtartë. Kjo është cilësi veprore, të në sifë e të në fejlije e të në khaberije. Të në është veprore edhe khaberije, ma që pohohet me tekst prej Koranit apo sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pa në këtë rast kemi disa prej ajeteve të Allah subhanahu taala që flasin për këtë cilësi. Prej tyre, pa janë ajeteve të parën në surën Bekara, që janë ajetet 14 dhe 15. Allah subhanahu taala thot, kur i përshkruan munafikët, do të thotë që janë kanë një fak të madh në zemrën e tyre, pra fshehin kufrin ose shfaqin islamin, thot wa idha laqul ladina amanu qalu amanna, kur i takojnë ata që kanë besuar. Por i takojnë besimtar, thonë, edhe na kemi besu. Wa idha khalau ila shayatinihim, kalu inna ma'akum, inna ma nahnu mustahzi'un. Mi përdo të kur vetmohen me shejtanat e tyne, o me jo besimtar, me kogat e tyne, atër thot, jo, ne jemi me juve. Na vetëm jemi talë me besimtar. Atër Allah thot, Allahu yastahzi'u bihim. Allahu talët me ta. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, edhe i lanë që dhe thot verdallin në verbrin e tyre, pra, ose verbas në atë humbjen edhe në devijimin e tyre, verbrisht. Pa i len që ata të silën atë verdallin, dhe thot të vazhdojnë atë të i kalimin e kufijeve, pra në humbjen e tyre. Ibn Farisi, në librin e tij në Mujmel ul-Lugha, kur e shpjegon këtë fjalë, thot el-hez'u es-sukhrija. El-hez'u është tallja ose përqeshja. Pa thohet, ju kalu, hezi e bihi, vëstehze, në arabisht thohet që nëse dikush talën me tjetërin, atër përdohet kjo fjallë, ose kjo folja, i stehze, është talë, është përqesh me të. Pasta i bëngjerinit paveri, Allah më shiroft, kër e shpjegon këta jet, në tefsirën e tina thot, pra i përmen që disa njerëz e kanë muhu këtë cilësi të Allah, subhanu ta'ala, thot, والصلاب في ذلك من القول والتأويل عندنا فكرسه تكنيب رات السنته اسكتا منديمي ماي سكت لا انتربريتيمي اي سكت رات انكتا ايتي است ان معنى الاستهزاء في لغه العرب شكوبتيمي الاستهزاء فطاليس نجون العربه است اظهار المستهزئ للمستهزئ به للمستهزئ به من القول والفعل ما يرضيه ظاهرا. Tho që a i cili talët me tjetërin, pra atë me cilin talët thot, ja shfash disa fjale dhe disa vepra, që nalën e jashtme, a është i knashur me to. Pra ja shfash ose disa fjale, ose disa vepra, që nalën e jashtme, ton aspektin e jashtme, thot është a i knashur me to. Mirë po thot, wa hua bidhalike min qilihi wa fi'lihi bihi, ma urithuhu mesaëten batinet. Mirë po thot, në brenda, për mes ty në fjallat, për mes ty në veprave, thot, a i dëshiron mi bëti qka të keqë atina. Dëshiron mi bëti qka të keqë. Ose me lëndu. Do dhe më brenda, dëshiron me lëndu. Wa këdhalika ma'në në khidai, wa sukhrijeti, wa lëmëkër. Thot, kështo është dhe kuptimi, kër thua që dikush e ka mashtru tjetërin, apo është përqesh me ta, apo i ka ngrit kurtha atina. I ka thur kurtha. Pasaj vazhdan, thot, وأما الذين زعموا أن قول الله تعالى ذكره الله يستهزئ بهم إنما هو على وجه الجواب كورس هذا التاتسلت كان بتندو سكتو فيالت الله سبحانه وتعالى كورس هذا الله طالت متى تويا متم سي برجيجة دايتونا ويا متم سي برجيجة داي بيبرستونا وأنه لم يكن من الله استهزاء ولا مكر ولا خديع فذلك الله أسنك طالت متى أسنك ينغريت كورثا thot edhe as nuk i mashtron ata, thot fanafuna anillahi ma kad edhbetahu Allahu azza wa jalla li nefsihi wa au gjebahu leha. Ata tër këta
cilët e kanë këtë akide, këtë besim, ata ja mohojnë Allah subhanahu wa taala ato cilësi që ai ka pohu vetes tina. I mohojnë prej Allah subhanahu wa taala cilësit që Allah subhanahu wa taala ja ka pohu vetes ti, thotë edhe ka bë obligim që Allah subhanahu wa taala mi pas të cilësi. Pa detyrimisht Allah subhanahu wa taala i ka këto cilësi. وَسَوَاءٌ قَالَ قَائِلٌ لَمْ يَكُنْ مِنَ اللَّهِ جَلَّ ذِكْرُهُ إِسْتِهْزَاءٌ وَلَا مَكْرٌ وَلَا خَدِيعٌ وَلَا سُخْرِيَةٌ بِمَنْ أَخْبَرَ أَنَّهُ يَسْتَهْزِئُ وَيَسْخَرُ وَيَمْكُرُ بِهِ أَوْ قَالَ لَمْ يَخْسِفِ اللَّهُ بِمَنْ أَخْبَرَ أَنَّهُ خَسَفَ بِهِ مِنَ الْأُمَمِ وَلَمْ يُغْرِقْ مَنْ أَخْبَرَ أَنَّهُ أَغْرَقَ مِنْهُمْ فَسَيَسِيرُ لِشَامُ الشُّمْرِيِّ مَكْتُوفِي عَلِي بِنْ جَرِيرَ اللَّهُمْ شَرَوْثَتْ أَيْسِلْ يَكَوْكِتَ أَغِيدَثَتْ është njëjtë sikur me thonë që Allah subhanahu wa taala për ata popujt më hershëm, ose për tash që po na tregon që tallet me ta, ose ngrit kurza kundër tyre, ose përqeshet me ta, thotë nëse i mohon këto, atëherë është njëjtë sikur me mohu dhe me thonë që Allah subhanahu wa taala për popujt që na kanë njoftuar më herët, cilët i ka shafit në tokë, apo i ka fundos me ujë, thotë mi mohu dhe këto gjëra për cilat Allah subhanahu wa taala na ka treguar. Njëjtë është të, nëse i mohën këto, atër jeti mohën edhe ato. Kjo është e barabartë. Prandaj vazhdan thot, wa ju kalu li kha e li dhalik. Thot aj që e thot këtë fjallë ne i themi, inna Allahe gjelle thena uhu, akhbarana ennehu, mekara bi kaumin me udhahu kablena, lem nërahum. Thot Allah subhanahu wa ta'ala në kanë juftu neve që, Allah ju ka bo kurtha, pobojve që në kanë kalu para nesh. Thot edhe ata pobojve në si kemi po. Mirë po Allah po në njuftan. Edhe i besojnë Allah subhanahu taala në atë që na ka njoftu ose për atë që na ka njoftu në librin e tij. Wa akhbarana an akharin annahu khasafa bihim. Kurse për disa të tjerë Allah subhanahu taala na ka treguar se i ka fundos në tokë, i ka shafit në tokë. Wa an akharin annahu aghraqahum. Kurse për disa të tjerë thotë se i ka fundos në ujë. Fa sadaqna Allah taala fi ma dhakarahu fi ma akhbara bihim dhalik. Fatatani i besojmë Allah subhanahu taala për gjitha këto lajme që na i ka sill. Për gjitha këto gjëra që na ka njoftuar, na ka treguar Allah subhanahu taala. Ne i besojmë Allah. Wa lam nufarriq bayna shay'in minhu. Sot do na nuk bëna dallime. Po për gjitha cilat na ka treguar Allah subhanahu taala, na ka njoftuar librin e tij, ne e besojmë. Fa ma burhanuka ala tafriqika ma farraqta baynahu bi za'mika annahu qad aghraqa wa khasafa biman akhbara annahu aghraqa wa khasafa bihi ولم يمكر بمن اخبر انه قد مكر به اترفه cela ku ekiti provën ku ekiti argumentin dëshmin që Allahu subhanahu taala kur po tregon që i ka fundos apo i ka shafit disa tjerë këto gjëra do të mi besu kurse kur po tregon se ndaj disa tjerë kanë ngrit kurtha këto do të mi mohu sot ku ekiti provën edhe dëshmin për këtë gjë po kështu i kundërpërgjigjet i Benxheriri atyre cilët i mohojnë këto cilësi të Allahu subhanahu taala. Kërse djetarin një orë ka omësun e Leos Bahani, në libën e tina Al-Hujja, thot, wa të walla dhebë anhum, eja anil mu'minina, hina kal, innama nahnu mustahziun, fa kal Allah, Allahu jastahziu bim. Thot Allah subhanahu wa ta'ala, në këto ajete që i lezu me her, e ka marë për si për që, mi mbrojt besim tartë. Edhe kur ata, po munafikat kanë thonë që, ne vetëm jemi duke u tallë me besimtarë, thotë atëherë Allah subhanahu wa taala, më njëherë ka thonë Allahu yastahzi'u bihim. Allah është duke u tallë ata. Pra Allah i ka marrë mbrojtje besimtarët. Pastaj vazhdon thotë wa qala fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Gjithashtu munafiqët, Allah u tregon thotë se janë përqesh me besimtarët. Thotë kurse Allah subhanahu wa taala do të tallet me ta. Wa ajaba anhum fa qala ala innahum humus sufaha. Pastaj thotë ka tregu, edhe ka përgjigjë kësaj talit këtyre edhe ka thonë vërtet, ata janë mendjeletit. Po munafikët janë ata që kanë mendjeletësi. Fa e gjellë, aghdaruhum e ju safu bisifetin aib. Pra ndaj thot pozita, me e lartë që mund është më thonë për ta, ose fjallë me e modhe që mund është më thonë për ta, ose dhe thot më cilësu me një cilësi ose një atribut që tregon mangësi. Pra që këtë rasë që është mendjeletësia. Allah subhanahu wa taala po thotë vërtet dhe në rreth që ata janë mendjeletët. Ata cilët mendojnë me u përqesh ose me tallë me Allahun edhe me besimtarët e Allahut subhanahu wa taala. Fat wa tawalla al-mujazata lahum. Fat bjaush Allah e ka marr përsipër që komi ndëshku ata për këtë fjalë që kanë.
فقال الله يستهزئ بهم وقال سخر الله منهم. فقرانه الله پر منافقا دا ثون چه الله اشتا اي چلي طالب متا و بني آية تيتر صد الله پر چشت متا بصير شبيدان طالب لأن هاتين الصفتين إذا كانتا من الله لم تكن سفها. فقرانه صد دو اتريبوت تو دو اتريبوت و پوك دو تلسي اسه وين پر الله تو نوك ترغوين پر من يلتسي نوك ترغوين për mendje lehtësi, li anna Allahu hakimun, për arsye se Allahu është i urtë, apo i gjithë urtë, wal hakimu la yaf'alu safah, kur se thotë i urtë nuk vepron diçka, një gjë e cila tregon mendje lehtësi, bel ma yakunu minhu, yakunu sawaban wa hikma, po edhe çdo vepër që vjen prej Allahu subhanahu wa taala që është hakim, ajo është e sakt, korrekt edhe ka urtësi në të, është e sakt edhe ka urtësi në të. Po ashtu edhe shehul islami, kur i kundërpërgjigjet atyre cilët pretendojnë se në Kur'an ka metaforë, alegori, thot, wa kedhalika ma da'u ennehu me gjazun fil Kur'ani, ke lofdhi l-mekri wal istihzai, wa sukhrijeti, el mudafi ili Allah. Thot, gjithashtu, këto hyn, edhe ato shprejhe, apo fjallë për cilat ata kanë pretendu, pa disa prej bidagjime kanë pretendu që, ka me gjaz, pra ka alegori apo metaforë në Kur'an. Qysh janë thot fjalët el-mekr, pra kurthi, që Allah subhanahu wa taala bën kurtha tjerëve, do thonë pe jo besimtarve, apo istihza, tallje, apo sukhrije për çeshje. Thot gjëra që Allah subhanahu wa taala ja ka atribuar vetes tyre në Kur'an. Wa za'amu annahu musamma bismin ma yuqabiluhu ala tariq al-majaz. Thot këta njerëz kanë pretenduar që këto janë gjëra të cilat janë të emërtuara me disa emra cilat të regojnë për metaforë. Pa që është alegori. O lejtë se këdhali, mirë pa dhe kjo nuk është e vërtej, së është ashtu. Bel musaminjatu hadhe il esma, i dha fuqilat bimen la jistahekku në kubët e kanët dhulmen lehu. Dhe se dhe këto gjëra, ose këto vepra, që i kanë këta emra, po kurthi, apo tali, apo përqesh, dhe nëse veprohen kondër atina, i cili nuk e meriton, atër është ju ka bo padrejtësi ati, ju ka bo padrejtësi. Mirë po thotë, ma emma i dha fuqilet, bimen faalaha bil mejnija alejhi, u kubetën lehu, bimithli fiqilihi kanët amle. Mirë po thotë, nëse këto vepra, bohën kunder atina i cili vet i ka bo kunder tjetërit, pra i ka bo krim tjetërit, i ka bo padrejtësi tjetërit, pra i ka bo kursa, këtë razbesimtarve, apo është talë me ta, apo përqesh. Thotë, nëse bohën kondër këti persona tërë kjo të regon të për drejtësi, nuk është më për drejtësi, mirë për drejtësi. Kema kala të ala, këdha e li ke kidën Ali Jusuf, dhe qërë dhëtë Allah subhanahu wa ta'ala, kështu ne kemi bo dohët kurtha për Jusufin. Për Allah subhanahu wa ta'ala, ma se të regon gjari në Jusufit krejtë, dhe qërë shkanë dohën mes tina dhe mes vlëzërve, a që Jusufit pasaj është dohët ngrit lartë, ka rikë pozit lartë dhe vlëzërit e ti dohët kam pas nevojt madhe për to, dhe kështu ne kemi bëhë kurtha për Jusufin, fa kade lehu, kema kadet ikhvatuhu lehu. Fëtë Allah subhanët ala ka bëhë kurtha në favor të Jusufit, ashtu që është kanë bëhë kurtha vëllezërit e ti kundër Jusufit, pra kërë kanë hedhë, aty në pos e kështu më radhe kanë shqipë pasaj me qmim shumë flire, edhe dhe thotë gjëra tjera që kanë bëhë kundër ti, që është thotë Allah subhanët ala fillim surës, la të kësusru i ake, ala ikhvati ke feje kejdu i leke kejda. Pra Jakubi a.s. mësë ja të regon andrëm Jusuf a.s. mësë ja të regon këtë andrë dhe zërë tu. Dhe sa ta kanë me fillu me kurtis kurtha kundër teje. Fëtë më kale të ala, innahum ja kejdu në kejda, wa e kejdu në kejda. Fëtë Allah gjithashtu dhe ta bojnë kurtha, ata ngrejnë kurtha, mirë po dhe në grejnë kurtha kundër tyne. Më kale të ala, wa mëkaru mëkrën, wa mëkarna mëkrën, wa hum la e shërurun. Dhe ashtu Allah subhanahu wa taala thotë ata kanë bëu kurthë. Po mirë po ne kemi bëu kurthë kundër tyre thotë ata se kanë ndje fare këto. Duke mos e ndje fare këto. Po që ata janë duke shkuar me këto kurthë që kanë bëu kundër pejgamberit Allah subhanahu wa taala, kundër besimtarëve duke shkuar do thotë në ndeshkimin e Allah subhanahu wa taala. Që Allah është duke ngrit kurthë kundër tyre. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim. Atë Allah shikoje si ka qenë përfundimi kurtha atyre? Pa kujnë e i ka taku përfundimi? E ka taku besimtarëve apo atyre? Edhe Allah pasaj vazhdo thotë, më kale ta'ala,
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم. فجدرت الله سبحانه وتعالى قل يبرشمون في قطر يناتات سلت قل بسنتارت في ولنيت تونت مير زين صدق تطلعش رات نس أذا نسكان شم بات قصري إير بات شاكان زين إذا من في قطر قل يكان بوم بسنتارت Po të pak pasuri që kanë pëllon në rrugën e Allahot, kanë fillu mu talë me ta. Mu përqesh, të Allah subhanët ala, se khirë Allah më mirëhum, mirë pa Allah është duke u talë me ta. Allah është duke u përqesh me ta. Edhe vazhdo në Shekhu l-Islam i thëtë, وَلِهَا دَ كَانَ الْإِحْتِزَاءُ بِهِمْ فِعْلًا يَسْتَحِقُّ هَذَا الْإِسْمُ. Për këtë arsui e thëtë, talëja me ta është vepër, për Allah subhanët ala që e meriton këtë emër. Për meriton më qujë që vërtet Allah subhanët ala talët me munafikët. كما روي عن ابن عباس رضي الله عنهما فتشوش ترانسمتو في ابن عباس فقال كومنتان كت آيات شخفت أنه يفتح لهم باب من الجنة وهم في النار يبسمتار دو كشين زيار جهنامت يهابد ندير بن جنات فيسرعون إليه فيغلق فتاتا تشبتو المدال بجهنام المشكون جنات عند بامرياتو ينبيل الدير ثم يفتح لهم باب آخر فصارت يهابد ندير تيتر فيسرعون إليه فيغلق فأنده بامريته فتشبيتون مدالين بامريته ينبيل تيدير فيضحك منهم المؤمنون فتضب بسمتارت كل شوان كي جاند تشيشن مدال تشيشن مبسمتارت ميو بسمتارت وان كت من يوم فابن عباس يكا كومنتون كت آيات شاء الله سبحانه وتعالى طالت أو برشيشن مدال قال تعالى القرش بيقان تأخذ الله سبحانه وتعالى كثان فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون كدت بسمتار كان مبرشيش ما يو بسمتار فاندينا كياميتت على الأرائك ينظرون دوكشين طولرنا شتراترا فان كلتوشة لارتا هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون فت أين دشكو يو بسمتار من دشكين مريتور بشاو دوية براوتيرة فاستيثت وعن الحسن البصري قلت في حسن البصري ذو شترسمتوثت إذا كان يوم القيامة خمدت النار لهم كما تخمد الإهالة من القدر فتقلت دون ديتا كياميتت إذا يبسمتار كير نزيار جهنامي ثت أتيرا فتقلت الفيكة زيار جهنامي فتقلت أشتوش يشفيكة أي زيامي تليش دوك وزين نزيار نتآن نتكسين Po të është mi zjarë dhe masi të lërgohë, thët aje, përshanë. Po të është do të përshanë dhe zjarë i gjehnemit. Dhe ata do të mendojnë që, dhe thëtë ma nuk të ndëshkohen. Po të duke qenë këtë gjenë, thët, fe jem shumë, fillojnë me esë, fe ju s'khafu bihim. Atër, thët, ata shafitën në tokën e zjarë i gjehnemit. Pra prapë brinë zjarë i gjehnemit. Këtë njërë, pa Allah, subhanët ala, talët me ta. Muhan Mukatil, thët, pri Mukatili, transmitohet, إذا ضرب بينهم وبين المؤمنين بسور له باب. فنصرات الله سبحانه وتعالى كم اليوم يس بسم طارت المنافق. فبصاي مستورة شو صات الله سبحانه وتعالى ترقان سورة الحديد كم من دوس نموري سليكان الدير. فتايا دير أنا برش ما صاي باطنه فيه الرحمة وظاهره من كمله العذاب شاطن الله Ana brendshme saj, pra ana ka janë besimtarë të është mëshirë, përsa ana jeshme është në dëshkim, ka janë munafikët. Fejëb kone fi dhulme, për dhe ata mbesin e rësirë. Pa mund, nuk kanë mësi me përfitu për dritës besimtarë, cilët për mes dritës tyre të i kalojnë ure në siratit. Pa, në ure në siratit është rësirë e madhe, pa që një rirë nuk shë asgjë. Mirë po në pas dritës që i ka pas, vebrat që i ka bon këtë dunja. Pa si rezultati veprave, a i esë, edhe shëhë rrugën për me kalu siratin. Mirë po, kër vendosët këmuri ma, munafikat mesin e rësirë, pra s'kan dritë, ka se s'kan pas iman. Fe ju kalu në hum irgjiru, vara e kum feltemi sunona. Atyre ju thuhet, këthehoni, mbrapa dhe kërkani dritën, nështë e gjenit. Pra dhe kjo është një loj talje me ta. Ma kalu ba'duhum istihza'uhu, istidrajuhu lehum. Disa djetarë ka thonë që qëllimi që Allah talë për ta është se Allah i lënë ata që hapë hashapi, do në gradualisht më shku drejtë dëshkimit Allah. Pa i mashtronë. Gradualisht, do ata i bojnë me katë Allah, ata i bojnë kofër Allah, Allah i e për të mira, për të mira vë dunjohë, se dhe ata mendojnë që jenë rrugë drejtë,
Kështu Allah subhanahu teala hap asabi i shëndrej shkatrimit edhe ndërshkimit tina. Pa që ata mos miron men kur do të me vendu për udhëzimin apo me hynë në fenë Allah subhanahu teala. Wa qila, thot, kurse disa djerët kanë thonë iqa'u istihza'ihim wa raddu khida'ihim wa makrihim 'alayhim. Sa qëllimi që Allah tallet me ta është se Allah subhanahu wa ta'ala këtë talin e tyre që kanë bërë ndaj besimtarëve, mashtrimin edhe kurthet, thot Allah subhanahu wa ta'ala u kthan aty. Pa ata tallën, ata ngrisin kurth, ata përsheshin, mirë po rezultati i sajnë është që ata do të dëmtohen prej sajnë. Ata do t'i shohin pasojtë. وقيل إنه يظهر لهم في الدنيا خلاف ما أبطل في الآخرة. فدي سنعطون سي الله سبحانه وتعالى تينا يشفاش لأن كد دنيا يدن اكساي دنيا يتكون وسن كد دنيا يشفاش أت اتسل اشتكون در تارا لتيدي شرشن آخرات فاتا مشترون ما ساي دنيا الله سبحانه وتعالى يشفاش كد دنيا تكون در تارا لتيدي شرشن آخرات. وقيل هو تجهيلهم تخطئتهم فيما فعلوه. فقلليمي ديسا ديتور كان ثون شي قلليمي تالس متا ارسه الله سبحانه وتعالى الى نتا انيرانس نتينا قام بيسن اتا تطاديشو الا جثا بيبرات شي يبوين يبوين غابيم فدوغي موس باس ديه جثمون بيبرات اتيره يبوين غابيم اشكا ثون فون شيخ الاسلام وهذا كله حق جثا تو انتربتيمه شكانور بين ديتور ين حق ين ورتيتا وهو استهزاء بهم حقيقه. فذلك kjo është talli me ta në realitet. Po kjo është talli me ta reale, vërtet në realitet. Po smunësh me thonë që kjo qëllimi i këtij ajeti është don ose ajeti të ngjashme këto që janë vetëm kuptimin alegorik apo si metaforë. Jo, po është tamam talli me ta në realitet. Pastaj vërsoj kemi folë edhe do të thotë kemi përmend edhe fjalën e Al-Qayyimit kur kemi përmend al-khida'. Masha Allah subhanahu taala mashtron ta, mirë po tosë për përsëri. Pastaj vjen cilësia tjetër që është el-istiwa wal arsh. Pra që Allah është ngritur, është lartësuar mbi arshin e tij, mbi fronin e tij. Edhe kjo është pra ngritja e Allahut subhanahu taala mbi arsh. Kemi folur shpesh gjatë dersave tona. Edhe kemi marrë edhe më herët derse të veçanta për këto, mirë po këtu po e përmend vetëm shkurtimisht. Po është vepër, është cilësi veprore Allahu subhanahu taala, që gjithashtu është xhaberia. Po që do të pohohet me Kur'an apo me Sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo pohohet për mes Kur'anit dhe Sunet. Pe Kur'anit ka ajete të shumta. Do të thonë ajeti është ajeti i 5 të surës Taha. Allah subhanahu taala thot Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa. I gjithëmshëshmi është ngritur, është lartësuar mbi arsh, mbi fron. Kurse gjithashtu Allah subhanahu taala në surën A'raf, në ajetin 54, në surën Yunus, në ajetin 3, surën Ra'd, në ajetin 2, surën Furqan, në jetin 59, surën Sejde, në jetin 4, në surën Hadid, në jetin e 4, gjithashtu që ka thot, thumë më stëva e lërsh. Pasaj Allah është në gritë, është lërë sumë bjërsh. Në gjitha këtu ajet, Allah subhanahu taala e pohën vetës këtë cilësi. Pasaj në pjesë sunetit është hadithi që transmitua për e Borejres radiallahu anhu, i cili thot se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një ditë ka kohë për dorën e tina. Pra Borejra ka kohë për dorë dhe i ka thonë, يا أبا هريرة، أو أبو هريرة، إن الله خلق السماوات والأراضين وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. فدية يا الله، برتديك أكريو شيء تلتوكن، شيء تلتوكت. لشكا قوم استيرة، فبرنا جرديدة. فالباسايش نغريت بعرش. وجدنا حديث أشت ميجاد، ما يجاد. مير بنيه نايترسون وتوكيا. فالباسايش نغريت الله سبحانه وتعالى شلرسون بعرش. كتاب ترسمتون نسائيون تفسير. هذا حديث حسن. Që e gjena përën në libri Mukhtasar el-Ulum. Po ashtë është hadithi Qatade ibn Nu'man, radiallahu anhu, në se li thotë se kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thotë, lama faragh Allahu min khalqihi, istawa ala al-arshihi. Kur Allah ka përfundu krijimin e ti, pa ka përfundu krijimin e këtë universit, thotë është ngritë, është lartësuar mbi arsh, mbi arshin e ti, mbi fronin e ti. Edhe në Qayyim, në librin e ti, Ijtima' el-Juyush Islamia, thotë, كت حديث روى الخلال في كتاب السنة بإسناد صحيح على شرط البخاري عن قتادة. كت حديث إن قتادة قد رسمته خلالي برشاش بديتارة مايتة في إمامة أهل سنيدت ما ليبر نتينا السنة والليبر سنيدت ما زنجير فتساكت إن سيلر سيباس كريتيريو البخاريوت
Edhe dhehebiu, thot ruatuhu thikat. Transmetus të këti hadithit gjithë janë sakt, janë besnik. Po hadithi është i sakt. Pastaj, çka është kuptimi i l'ulu? Pra që Allah, vërtet kuptimi i listiva, që Allah subhanahu taala është lartësuar, është ka, ose cilësi, ose atributi i tina është listiva janë bjarësh. Djetarja nga donë katër kuptime. Në një është el-ulu, pra të lartësimi. Tjetra është el-irtifa, ngritja. Tjetra është el-istikrar, qëndrimi bjarësh. Edhe katërt është es-su'ud, ngjitja bjarësh. Këto i përmend gjitha Ibn al-Qayyim në Nunijën e tina. Është poezia e cila flet për akiden e Ahlus-Sunnetit. Edhe çka thotë falahum ibaratun alejha arba'un. Qad husilat lil faris at-ta'ani. Fatat dietarët e Ahlus-Sunnetit për këtë cilësi të Allah subhanahu teala ka dhënë katër interpretime. Çdo kush thotë se i cili është kërkues i dijes edhe hulumton, pra këto e përshkruan kërkuesin e dijes ose kuraj kalorsi, i cili është do thotë ka aftësinë kalorsinë e tina. Thotë i gjenë këto katër interpretime që ja ka dhënë dietarët këto cilësi të Allah subhanahu teala. Edhe vazhdo në minurru, thot, wa hia istakarra. E ato janë thot, istakarra wa qad ala, wa kedhalike ir tefa'a, alledhi ma fihi min nukran. A të para është istakarra që ka qëndru Allah, subhanahu apo qëndron bi arsh. Pasaj thot, ala, është lartësun bi arsh. Wa kedha ir tefa'a, pasaj thot, gjithashtu është edhe është që Allah është ngrit bi arsh. Ma hi fihi min nukran, thot, këto nuk muhon. Pa janë intervetimet sakta që kanë orë pe imamet e ehli sunetit. Edhe pasaj e përmend katër, thot, wa kedhalika qad sa'ida alladhi huwa rabi'un. Pasaj thot gjithashtu është edhe interpretimi i katërt është që Allah është ngjit mbi arsh. Wa Abu Ubaidah sahibu Shaybani yahtaru hadha al-qawl fi tafsirihi adra min al-Jahmiyyi bil-Qur'ani. Thot edhe Abu Ubaidah al-Shaybani, pra i cili e ka tafsirin e tina të njohur, edhe shpjegëtarët imamët e Ahlus Sunnet, thot e zgjedh këtë interpretimin e katërt. Pra që Allah është sajde, është ngjit bi arshin e tina. Pra të dhe që kjo e buhe bejde, thot është ma i dishëm për Kur'anin se sa Gjehmije. Pra i cilje ka muhu këtë cilësi të Allah s.w.t. Dhe është ma i dishëm për Kur'anin, për livën e Allah s.w.t. se sa Gjehmije i cilje muhu këtë cilësi të Allah s.w.t. Edhe dhe thot nëse i lezojmë libra të akides të Ahlus-Sunnetit, e shohim që ata gjithë e pohojnë këtë cilësi të Allahut. Për shkak se shikojnë librin Usul i'tiqad ahli sunna wal jamaa, bazat apo parimet e i'tiqadit të akidës së ahli sunnet dhe xhamatit, që është libri i njohur i Lali Kajt, pra është bazë në akidën e ahli sunnet. Po ashtu nëse lexojmë dhe pajkut tefsir të Ibn Taymijes. E kështu më radhë do thon pi libra të ahli sunnet e xhamit se gjithë ata do të pohojnë këtë cilësi të Allahut subhanahu. Pastaj në radhë është cilësia Allahut al-Asafu. Al-Asafu këtë kuptim do thotë se cilësia Allah subhanahu teala ka për qëllim hidhrimin. Pasi Allah hidhrohet. Edhe kjo është cilësi fi'lije, pra veprore, xhaberie e cila pohohet përmes teksteve. Në këtë rast, don kjo cilësi pohohet përmes librit të Allahut subhanahu teala. Çka thot Allahu në surën Zukhruf në ajetin 55, "Falamma asafuna intaqamna minhum." Kur ata na hidhruan neve, ne u hakmorëm me tyre. Po i ndëshkuam. Edhe Shejhul Islami me këtë ajet, pra në librin e tij Al-Aqida Wasitia, dëshmon për këtë cilësi të Allahut subhanahu teala. Edhe gjithë ata që kanë ardhur dhe kanë komentuar Al-Aqida Wasitia kanë dëshmuar me këtë ajet për këtë cilësi të Allahut subhanahu teala. Pra, para tij në Ibn Kutejbe, në librin e tij Tafsir Gharib al-Quran, pra që i komenton shprehjet e paqarta për njerëz të fjala, që mundën me qenë pa kuptuar ose të paqarta për të Kur'anit, thotë kur e shpjegon këtë ajet falem me asefuna, kur ata pra na hidhruan neve, thot ej aghdabuna, po qëllimi i kësojnë është për ata neve na hidhruan apo na zemruan. Edhe e shpjegon thot wal asafu el ghadabu, el asaf thot është hidhrimi. Edhe pasaj thot ju kalu asiftu asafu asafan ej ghadibtu, pa kur përdoret kjo shprehje thot qëllimi është se dikush është hidhru. Edhe këtë kuptim këtë ajete e transmeton edhe vetë Ibn Gjeriri në tefsirin e tina prej Ibn Abbasit radiallahu anhu, edhe prej Mujahidit gjithashtu, pa në thonë se Ibn Abbasit, prej Kadadës, prej Sudiut, edhe prej Ibn Zejdit. Po këta janë imamat të selefet në tefsirë, dhe gjithë e kanë komentu dhe kanë gjithë këtë ajete në këtë kuptim.
Edhe djetari El Harras në librin e tij në sharh El Wasitiyya prokuroi shpjegon akide Wasitiyya thot El asafu yusta'malu bi ma'na shiddat al huzn wa bi ma'na shiddat al ghadab wa al sakht. Thot El asaf në gjuhën arabe i ka dy kuptime. Pra ata që e dinë arabishtën ose që dojnë mësu arabishtën, po të me di që fjala asaf në gjuhën arabe i ka dy kuptime. Një është pikëllim i thellë, kur dikush pikëllohet thellë shumë. Thot edhe tjetra është zemrimi dhe hidrimi i madh. Thot wa huwa al-muradu fil aya. Kuptimi i dytë është qëllimi me këtë ajet. Po kur Allah thot falama asafuna, kur ata na zemruan dhe na hidhruan shumë, intaqamna minhum. Ne u hakmarrëm dhe i ndëshkuam ata. Po ashtu kështu e gjejmë ose në këtë kuptim e gjejmë edhe librin e njohur Tadhhibu al-lugha. Tadhhibu al-lugha që flet, që është domthon libri i arabishtës. Edhe cilësia e fundit për sonte që do ta marrëm është at-tarku, lënja. Po gjithashtu kjo është cilësi veprore e Allahut subhanahu wa taala që pohohet me Kur'anin dhe Sunën. Çfarë thot Allahu në Kur'an, surën Bekare në ajetin 17, kur i përshkruan gjithashtu munafikat, pra në vazhdim aty në ajetin që i morëm fillim dersit, thot dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Allahu ja merr dritën aty në. Munafika ja merr dritën. Thot edhe i lën në errësira, sa të ata nuk shohin. I lën në errësira dhe ata nuk shohin. Pra Allah i lën. Kjo është cilësi Allah subhanahu taala. Tarë ka humi lën ata. Po ashtu Allah subhanahu taala në surën Fatir, në ajetin 45 thot: "Wa law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala dhahriha min dabba." Sukur Allahu ti ndëshkon të njerëz për veprat e tyre, çai vojnë, për gjunat, për mëkatet e tyre. Atëherë nuk ishtë lanë bi faqen e dhejot, bi ftyrën e tokës as një kryes. Po, sigur Allah t'i ndëshkën dhe njërës për mëkate që i bojnë, atë shumë bojnë mëkate njërës. A sigur Allah t'i ndëshkën dhe për gjitha mëkate, atër nuk do t'linë të në bi faqen e dhejot as një kryes ish, as një kafsh. Kaj, do thot do të vdesën për ndëshkimet të Allah dhe subhanët. Po, për ndëshkimet, apo dënimit që Allah do të zbrisë për shkak gjenohë dhe mëkate të tjë. Pasaj në Sahih Muslim, transmetohet për Ebu Hurajrës, e ai transmeton për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, i cili thotë qala Allahu te baraka wa taala. Allahu te baraka wa taala ka thonë, pra kjo është hadith kutsi. Ana aghna ash-shuraka yani shirk. Un jam më i vetë mjaftueshmi prej shirkut. Pra Allahu nuk ka nevojë, nuk është nevojtar si tjerë me bash shirk Allahu në adhurim. Është më i vetë mjaftueshmi. Men amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirka. Po ai cili bën një vepër, në cilën në atë vepër thot ma bashkangjet mu ose ma shoshron mu dikon tjetër përveç meje. Pra ndon atë vepër mes meje dhe mes dikujt tjetër. Pra e bën me syfaqësi. Ose bën adhurimin pak për Allahun, pak për dikon tjetër, bën shirk, i bën shirk Allahut. Po thot ma bashkangjet ose ma shoshron dikon tjetër përveç meje, po taraktuhu wa shirkuhu. Wa shirkuhu. Elo ato edhe shirkun e tij. Po elo ato edhe shirkun e tij. Shekhi Ibn Uthejmine, Allah më shëroft, në libra ti me gjmu fetava vë rësajl, o libra i cili ka përmbledh fetfat e Shekhi Uthejmit, edhe libra të ti, thot, o tërkuhu subhanahu li shenji, sifetun min sifatihi, el fiiliyeti, el waqiati, bi meshijetihi, et tabiati li hikmetihi. Thot, lënja Allah, subhanahu wa ta'ala, po kur Allah e lënja gjë, thot, kjo është cilësi prej cilësive të Allah, subhanahu wa ta'ala, vëprore. Po me cilat vepran Allah. Ato dhe cilat ndodhin si pas vëndetit Allah s.w.t. Dhe cilat e ndjekin dhe të urtësin Allah s.w.t. Po Allah s.w.t. ka shumë cilësi cilat ndodhin me vëndetin Allah apo me dëshin e tina. Dhe që e ndjekin urtësin Allah s.w.t. Për këtyre cilësive është edhe kjo. Po që Allah s.w.t. e lën dikon apo e lën një gjë. Pasaj argumenton me këta jetën që e silun. Allah thot, kale Allah ta'ala, wa tarakahum fi dhulumati la yubsirun. Allahu i lën munafiqat në errësira dhe ata nuk shohin. Fa qala ta'ala wa tarakna ba'dahum yawma idhi yamuju fi ba'd. Fa Allahu ka thon kur tregon për ditën e Kiametit, ne kemi milion jo besimtar, do thot cilët do të zhvendosen njëri mbi tjetrin sikur valët e detit. Pa zjarr xhehenamit. Sikur valët e detit. Njëri mbi tjetrin do të jenë. Fa Allahu subhanahu wa ta'ala ne këtë gjendje, i lëm këtë gjendje. Qad qala wa laqad tarakna minha ayatan bayyina. Fatjawab Allah subhanahu wa ta'ala, thot prej saj ne kemi lënë një ajet qartë, një provë qartë.
Qëllimi është për ndëshkimet që Allah subhanahu wa taala ka bërë popullit lutit. Po pastaj na thot Allah subhanahu wa taala ne kemi lënë në provë, në dëshmi, që aty ka ndonë në ndëshkimi Allah subhanahu wa taala. E qëllimi i kësaj prove është deti i vdekur. Po aty ku është deti i vdekur, aty ka ndonë ndëshkimi Allah subhanahu wa taala kur i ka ndëshkuar popullin e lutit. Apo ato është 7 katune, 7 qytete të cilët i ka ndëshkuar Allah subhanahu wa taala në vend. Andaj vazhdon shejhu thot mun nususu fi thubuti at-tarki wa ghayrihi min af'alihi al-muta'alliqati bi mashiyatihi kathiratun ma'lumun. Thot tekstet të cilat i pohojn, pra pohojn tërk lënien e Allah subhanahu wa taala, si cilësi tjera. Mirpo do të cilësi tjera që janë për veprat të Allah subhanahu wa taala, që janë ndërlidhura ngushtë me vullnetin dhe dëshirën e Allah subhanahu wa taala, thot tekstet janë të shumta. Edhe janë të mënjohura për ato që lexon Kur'anin apo Sunetën e pejgamberit. Edhe vazhdo në thotë, wa hija dalë të në ala kemali kudretihi më sultanihi. Gjitha këto vepra, dhe të regojnë që forca, fujësia Allah subhanahu wa taala dhe pushtetit tij është i përsosur, është absolut. Pa që Allah subhanahu wa taala ka vepra, me cila dhe pronë në bazë mundetit dëshirës edhe urtësisë të Allah, urtësisë ti. Thotë, wa qiyamu hadhihi al-af'ali bihi subhanahu la yumathilu qiyamaha bil makhluqi. Mirë po thotë, kur këto vepra ndodhin prej Allah, atër do të me ditë që ato nuk i shëmbëllejnë, nuk i ngjasojnë, kur njëtat vepra ndodhin prej krijesa. O kur krijesa lën një gjë, ose kur Allah subhanahu taala lën një gjë, nuk dohet që të kuptohet, ose të përngjasohet, ose kjo cilësi Allah të shëmbëllejt me cilësin e krijesës. Kështu do thotë është akidja e Ahlus Sunnetit, do të ma insharakuhu fi asli l-ma'na. Po thotë pëse gjitha këto vepra, në bazën, në originën e kuptimit janë, do thotë, njëjta. Po kthehen te njëjta bazë, se njëjtë në gjuhësisht është fjala. Kthehen te njëjta origjinë. Mirë po thotë, kur kanë bënë me Allah subhanahu taala, atëherë, do thotë, ato janë vepra të përsosura, nuk dohet që, do thotë, mi përngjasu dhe mi shëmbëllu me veprat e krijesave. Thotë, kema hua ma'lumën e nda ahlu sunne, thotë, qështë është kja e njohër tek akidja e ahlu sunetit. Edhe për këtë cilësi të Allah subhanahu taala kemi folë, kur kemi marë cilësin tjetër Enisiano. Enisiano që kemi thonë qëllimi është që Allah i lënë disa, do thonë i lënë jo besimtar në gjahnem të ndëshkohen, që është e lezumë edhe jetën pisurës kef. Kanë metë edhe do thotë pa u marë edhe disa cilësi tjera, do thotë në gjithë se inshallah në një ders në kanë metë, në cilën edhe do të përmbyllim. Dhe të shpjegimin e emra dhe cilësive të Allahut, Allahu alem, wa sallallahu alaihi wa sallam, Muhammad, wa ala alihi, wa ashabihi, wa sallam.